Ndohet që kjo rrugë është rruga më e mirë. Ka ardhur, janë bërë disa vendimare, pra i ka arrit disa qëllime kjo. Partia Demokratike është zgjuar prej kësaj lëvizjet. Është zgjuar apo është friksuar? Kanë filluar të mendojnë që pritë se... A ka prodhuar, ka prodhuar, ja dhe nëse është kështu, se në politikë nuk flasin hapur, po unë flas hapur për erë. A i ka vendosur në një lloj konkurrence kjo? Çfarë dëmi ka Partia Demokratike? I keni parë tani që po dalim gjithë? Po bëjmë foto me njerëzit, ishin harruar, ishin vetëm foto nga zyrat. Ju ka ardhur ndonjë mesazh nga Partia Demokratike, kolegë të PD-s? Partia Demokratike, unë flas gjithkohon me kolegët. Nga këta njerëzit që dhe mund të jenë shqetësuar. Me të gjithë kolegët në Partinë Demokratike, unë flas dhe kam marrëdhënie shumë mira. Disa i kam miq, shumë të afërt, disa i kam kolegë dhe jemi lidhur prej aktivitetit. I ka vendosë Partinë Demokratike, a shikohet kjo? Ju e shifni në publik që ka tjetër qasja? T'ju them dy element tjerë. A doli udhëzimi me metodologjinë në mënyrë të menjëhershme? A dolën njerëzit në terren? A kemi një rizgjim Partisë Demokratike? Po, do filluar analiza në mënyrë kapilare. A e tha zoti Berisha që do kemi një ndarje të funksioneve në kuvendin zgjedhor të grupit parlamentar nga partia? Pra, disa element pozitiv i ka prodhuar. Qa ka prodhuar negative? E kuptoj. Vëmendje është tek Partia Demokratike tani? Tani duke qenë këtu, fal, duke qenë në për studio, me qenë se janë më shumë. Pengon njëri që thuhet që Edi Rama është kapur në korrupsion masiv, e ka zënë tuneli i 50 milion eurove poshtë, bashkë me Ballukun. Po fjalin e Berishës që çdo gjë që është jashtë PD-s është private. Si e komentoni ju? Po është drejta e zotit Berisha si kryetari i partisë që të ketë mendimin e tij. Po nuk kam asnjë qëndrim rreth kësaj. Unë kam qëndrimin tim, që unë mendoj që i vetmi interes imi, po themi personal, është që të rozojë Edi Ramën, se përveç se duhet Shqipërisë, përveç se i duhet shoqërisë, përveç se i duhet demokratëve që kanë 13 vite, që vuajnë, unë kam një interes personal, sepse unë kam bërë burg pa drejt për shkak se Edi Rama e ka thënë në parlament, për shkak se e kam mundur në çdo zonë që Partia Demokratike më ka ngarkuar për ta pasur në ngarkim. Kjo PD fituese që ju e shihni nëse do ndizen motorët dhe do bëhet platforma juaj, do t'jetë me Berishën kryetar fituese? Po kjo shiko, kush e ka shtruar në një diskutimi në këtë moment? Ka zgjedhë partia që po shtrojmë diskutimin? Jo. Do jenë në vitin tjetër. Ne po flasim për parime. Se këtu ka fillu frika në PD. Në PD ka filluar një frikë. Po nuk ka më që frikë mund tjetë, se ne flasim. Shiko, ka një element. Për erë, do të ketë një diskutim po kjo, po ajo. Imagjino po ty shtek emrat. Unë them që s'kemi punë fare. Këto që them unë, ekzistojnë apo jo? Që themi ne. Po që po them unë këtu me ju se nuk du të personalizoj. Pra, a qëndrojnë këto? A ka një apati në Partinë Demokratike të disa drejtuesve? Juve si ju duken këto foltoret e PD-s, e katërta sot, si ju duken ju? Ju keni qenë pjesë aktive e PD-s më shumë se një dekadë për vite me radhë dhe si po shkon reagimi? Unë jam marrë me organizim protestash për vite. Ne kemi bërë protestat të forta dhe kanë arrit qëllime. Pasaj qëllimet i ka tradhu ai që drejtonte në atë kohë. Si ju duket ju kur shikoni protesta si kjo foltoria sot? Unë vlerësoj dhe madje unë them që për cilin duhet bërë një monument për çdo demokrat dhe opozitar që del dhe proteston në kushtet e sotme të një acari për opozitën, acari politik përballë kryeministrisë. Por mendoj po ashtu që kjo nuk është forma dur për të reaguar ndaj një skandali ku zëvendës kryeministre kapet në abuzim për 50 milion euro. Dhe jo vetëm kaq, po paracaktohet çdo tender në këtë republikë. Si duhet të protestohet për shembull? Revolt. Po ka njerëz që revoltojnë, se lind pyetja, me këtë do revoltoni, se mbas edhe nuk dalin njerëzit. Dalin njerëzit. Si e mendoni ju që përderisa dalin, unë besoj që për revolt do dalin më shumë. Pra ju besoni që... Sa takoj unë, demokratët që takoj thonë që mos na çoni për xhiro. Pra njerëzit kanë mlef. Pra, mënyra e them prapë që kjo është për t'u vlerësuar për cilin do demokrat dhe opozitar që del dhe proteston
përse lidershipi i partisë deri në këto momente nuk e zgjedh alternativën e revoltës, po ka gjetur një mënyrë kështu ambigue derisa të vemi në janar do fillojë stina e protestave etj. Kjo është vendimarrje që është marrë, do unë prandaj shkoj se është vendimarrje e partisë. Por kjo nuk më pengon që të them që tani t'ju them unë që po themi që të kënaq në një gjithë caktuar që kjo është, ja po jo them këtu tek ju, varianti tjetër është ky, që kjo formë e traguarit është gjëja më suksesshme që ka bërë Partia Demokratike ndonjëherë. Çfarë do thoni, se po ta them unë këtë do thoni ore, jenë vete? A është kështu? Tani çfarë shqetësimi i japim ne Edi Ramës me muzikë? Se i duket se nuk rri asfare aty tani. Gjëja as muzikën. Se dhe muzikën sot ishte muzike e bukur, se po t'i vesh në një gjë të shëmtuar siç i takon Ramës, mund të bëjmë. Pa këtë jam duke diskutuar unë që ne kemi një problematik të caktuar edhe në këtë vendimarrje. Po kjo nuk më pengon mua që të protestoj, që të dal, që të jem me demokratët, siç nuk më pengon të them mendimin tim. Po, foltoreja e radhës apo takimi i radhës, keni një... Unë do të bëj takime kudo që shoh, po them unë, po secili nga po themi nga njerëzit e votuar, bën takime kudo që shfaqet një shqetësim i caktuar. Që struktura e Partisë Demokratike është e shqetësuar për fatin e vet në fund të ditës. Secili prej demokratëve ka investuar, po themi, energji, ka investuar financa, ka investuar kohë, ka sakrifikuar duke u përballur dhe duke qëndruar në represionin e autokracisë, kështu që kudo ku të ketë, unë takimet nuk i ndaloj asnjëherë. Jo, dakor, në takim si ky i Durrësit. Kam qenë gjatë gjithë kohës në takime, nëse është, po themi, nevoja për të pasur takime ku të tregohet